Dy liderët opozitar shqiptar Afrim Gashi dhe Zjatin Sela sot përmes një konference për media kanë reaguar ndaj akordit të arritur që nga ana e dy liderëve Maqedonas politik, Zoran Zaev dhe Hristian Mickoski, për shtyrjen e regjistrimit në muajin shtator. Kreu i Aleancës për Shqiptarët deklaroi i prerë se koalicioni Aleanca për Shqiptarët dhe Alternativa do të përdorë të gjitha mekanizmat për të penguar shtyrjen e regjistrimit të popullsisë. Sela me këtë rast përmendi se ligji për regjistrimin e popullsisë dhe ndryshimet e këtij ligji miratohen me badenter dhe se ky koalicion do të përdorë këtë mekanizëm për të penguar shtyrjen e regjistrimit. Ne nuk do të lejojmë shtyrje të këtij procesi. Dhe ne kemi mekanizma për të pamundësuar që një marrëveshje ndërmjet dy kryetarësh partish të efektuohet me ndryshim e ligjit këtu në parlament. Ligji për regjistrim bën pjesë në kategorinë e ligjeve i cili votohet me badenter dhe çdo ndryshim i këtij ligji kalon me badenter. Prandaj zëshëm qartë, shkurt dhe shtyp. Koalicioni Aleanca për Shqiptarët dhe Alternativa do të shfrytëzojë këtë mekanizëm të badenterit në mënyrë që regjistrimi mos shtyhet dhe të mbahet në afatet e caktuar. Ka ardhë koha që të bien maskat. Nuk mundet shqiptarët të trajtohen me telefon dhe të pyten për qëndrimet e tyre, nuk e di, për këtë le deklarohet Zoti Ahmeti, sepse goxha po luajnë me të, fatkeqësisht, me këtë edhe me gjithë ato shqiptarë që i kanë dhënë votën. Ne qartës po e themi, do të blokojmë shtyrën e regjistrimit në përmjet mekanizmit të badenterit të cilën e kemi ndorë. I bëjmë thirrje të gjithë partive parlamentare shqiptare që të shfrytëzojnë të njëjtin mekanizëm dhe shtyrje mos ketë. Afrim Gashi nga ana e tij tha se në këtë vendim ka gishtë edhe Bashkimi Demokratik për Integrim. Sipas tij, ashtu siç ndodhi në vitin 2011 me anulim të regjistrimit të dakorduar mes BDI-s dhe VMRO-DPMNE-s, tani BDI po e bën të njëjtën me Zaevin. Një formë e këtill, çfarë ndodhi dje mes dy kryetarëve Maqedonas, të LSDM-s dhe VMRO-s, për të marrë vesh që të shtyhet regjistrimi është formë e papranueshme e realizimit të këtij procesi. Ne qëndrojmë kategorikisht të vendosur se regjistrimi duhet të vazhdojë. Ne do të bëjmë çmos, do të përdorim gjitha mekanizmat tonë demokratik, fuqin tonë politike, që regjistrimin të mos e ndalim dhe ky proces të vazhdojë. Ali Ahmeti në vitin 2011 ishte bashkë me Gruevskin për të ndalë regjistrimin kundër shqiptarëve. Ali Ahmeti në vitin 2021 është bashkë me Zaevin për të ndalë regjistrimin kundër shqiptarëve. Kjo është e papranueshme, por edhe Ali Ahmeti, edhe LSDM-ja, edhe VMRO-ja gjithë duhet ta dinë se shqiptarët nuk janë jetim në këtë vend, kanë një koalicion shqiptar opozitar i cili do ta mbrojë interesin e tyre edhe do ta mbrojë dinjitetin e tyre. Kryetari i Kuvendit të Republikës së Maqedonisë së Veriut, i cili vjen nga radhët e BDI-s, Talat Xhaferi, mbrëmë në emisionin Klik Plus, u shpreh kundër anulimit të regjistrimit të popullsisë për në shtator. Ai theksoi se është kundër shtyrjes së regjistrimit dhe se i njëjti duhet zbatohet sipas afatit të parapar ligjor. Xhaferi po ashtu tha se shtyrja e ligjit nuk ndodh prej në pres konferencë, por nga shtëpia ligjvënëse. Por da vinte unë, VMRO, LSDM, Aleanc, Alternativ, e majta, BDI edhe kitë tjerët, të thonë që imi marrë vesh politikisht që është bloku parlamenti, atër dhe kjenë procedura tjera. Hajë, që të thamë? E ndëgjuat për parlamentarën, Talat Xhaferi. Nuk ka seancë për asë gjë, për deri sa nuk zhblokohet edhe formalisht edhe praktikisht parlamenti për ligjit që kanë beta gjë, sepse gjithë kanë dalë, kanë bua politikë. Kjo është e fundi që e thamë. Nëse ka nevoj, kush do në ndryshe të zbatuhet të punë, unë shkoj ke shpia ime. Opa. Po me vla? Dorheqja? Jo me dhëmë. A veç shkonin shpik, kështu pa dhëmë dorheqja? Po nuk pajtojnë. Pa në ju kuorumin e juj.
në gjoni kryetar parlamenti që disbatua, ama unë nuk e kom dërmend me shku dikun tjetër, ku kanë shku tjerët para mi. Ndryshe për shtyrje të regjistrimit një zëri janë kundër të gjithë shqiptarët, të gjithë janë të mendimit se ky akord me Zaevit e Miskovskit erdi pasi u friksuan nga numri mërgatës së regjistruar deri më tani, e që ka arritur afër 180.000, si që shprehën dje Miskovski e Zaev, së pari duhet të imunizohet populatë e më pas regjistrimit të mbahet në shtator.